cili merë pies në mbledhet e regull të partisë së Putinit, i cili lidhjet e ti me bia në Serbe edhe me vetë Aleksandar Vučićin i ka të regull ta dhe jo të fshekta, jo të sekrete, e bia e Ivan Stojilkovićit është zgjedhur nga një fondacion në Rusi të meluar nga Ministria Punëve të Jashtme të Rusisë si koordinatore për të shtrirë ndikimin në Rusë në Balkanin perëndimor. Po e shohim se Maqedonia e Veriut u nda nga pakoja me Shqipërinë, ne ishim bashkë me Shqipërinë për sa vite me radhë në rrugtimin tonë evropian, dhe sigurisht se institucionet e Bashkimit Evropian e panë këtë qasje në Republikën e Maqedonisë së Veriut, se nuk e kanë në plan Maqedonia e Veriut të bëjë ndryshime kushtetuese në përputhje me kornizën negociuese, dhe sigurisht se Shqipëria nuk mund të mbetet peng, dhe ne kemi theksuar se ky është një lajm i keq edhe për Maqedoninë, edhe për rajonin, po edhe për marrëdhënien ndëretnike brenda në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pra, minimet që i bëhen koridorit 8 me interferim të ministrit serb, doli njëri prej ministrave serb, tha se është fitore për Serbinë për arsye se ne devijuam prioritetet e Maqedonisë. Nga koridorit 8 i bëm që të detyrohen të përqendrohen në koridorin 10, ndërsa koridorit 8 ju e dini është koridori NATO-s që lidh Maqedoninë me Bulgarinë, me Shqipërinë, me Italinë, lidh detin e zi me detin e Adriatik, është koridori i NATO-s, i partnerve tanë strategjik dhe bën pjesë në koridoret pan-europiane, si të tillë. Pra, të gjitha politikët të cilët po i ndërmerr kjo qeveri, përfshirë edhe tensionimin e marrëdhënieve të mbrëmshme ndëretnike, shkojnë në drejtim të devijimit nga i orientimi i pastër europerëndimor të cilën e ka patur deri më tani. Dhe kjo nuk ka qenë gjë e pa paralajmëruar. Ne kemi trumbetuar për këtë çështje. Ju e dini se slogani i partisë tonë ka qenë jo Rusis po Evropës, që para zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale. Mu për këtë arsye dhe sot e shohim se ka po shkon Maqedonia. E kuptoj, zotja Demi, a keni tentuar të komunikoni, të flisni me shqiptarët e koalicionit Vlen që ndodhen në qeveri për këtë rrezik që ju thoni se i kanoset Maqedonisë së Veriut? Pra, kryetari Ahmeti në 100 ditëshën e kësaj qeverie doli publikisht dhe tha lëshojnë e qeverin për arsye se BDI nuk e ka në plan që të bëhet pjesë e këtij formati qeverisës. Për arsye se informacionet e tona flasin se kryeministri i shantazhon, i kërcënon, thotë do ju nxjerrin nga qeveria, se BDI po pret që të futet në qeveri, dhe këta fatkeqësisht detyrohen që të gëlltisin politikat antishqiptare, madje i paraqesin edhe si të mira për para opinionin. Njëjtë si kur Raman Murina që ka bënë Kosovë. Vendimet e këqijat Miloševićit i ka paracitur para opinionit si vendime gjojat mira për shqiptarët e Kosovës atje. Edhe Zotja Ahmeti, jo njëherë, po disa herë, edhe javën e kaluar një nga konkluzat e mbledhjes së kryesisë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim, është që të bëhemi bashkë. Ne nuk bëhemi pjesë e kësaj qeverie e këti formati qeverisës, me këtë kurs anti-europian që e ka. Por ama, do duhet të bëhemi bashkë për të ndaluar këto politikat të dëmshme anti-shqiptare. Historia do në mbaj mend se kusht cilën anë e kam bajtur gjatë kësaj kohë. Sa do që mundohen të justifikojnë, të thonë se gjykata kushtetuese është e tillë apo është e këtillë, edhe dje kanë pasur deklarime duke thënë se si pushtet ekzekutiv ata nuk kanë ndikim në gjykatën kushtetuese. Po, kështu në letër është. Mirë po, ajo gjykatë kushtetuese është instrument në duart e partisë më të madhe. Pra ju e keni vendim që nuk i bashkoheni qeverisë së Miskovskit duke qënë pra se vazhdimisht është theksuar në fakte dhe duke ju akuzuar se juve i keni gjithë të qëndrime sepse doni të hyni në qeveri? Jo, publikisht Zoti Ahmeti ka theksuar se
pjesë një formatit këtillë qeverisës nuk bëhet edhe jo një herë, e ka përsëritur disa herë, po edhe ashtu unë në cilësinë nën kryetarit partis dhe zëdhënësit partis, më është dashur që para opinionit në vazhdimësi t'ju bëj thirrje që të dalin nga qeveria. Në pas shqiptarët nuk ka qeveri. Po edhe pas shqiptarët këtillë lojal, ndershëm, si pas standardeve dëvëmërës, nuk mund të ketë qeveri. Dhe se me njëherë do të ndaleshin këto politika anti-shqiptare të cilët vor realizohen në kurrisë të shqiptarëve. Pra, BDI kemi theksuar se pjesë e një formatit të këtill qeverisës me një orientim të këtill antiperëndimor dhe anti-shtet, anti-marrëveshje së Ohrit, për arsye se këto politika cilët po ndërmerren nga VMRO dhe VMN dhe nga vetë gjykata kushtetuese janë anti-shtetërore, për arsye se godasin drejt për drejt kushtetutën e vendit, vendimet janë anti-kushtetuese, vendimet e kësaj gjykate janë edhe anti-ligjore. Prandaj konsiderojmë se janë anti-shtet, anti-marrëveshje së Ohrit dhe anti-perëndimit. Edhe i bëjmë thirrje, ja po shfrytëzojmë rastin edhe një herë, ne gomë rezervë nuk jemi, këtë e kemi dëshmuar për 22-3 vite, në qeverisje kemi qenë po për arsye se populli shqiptar në ka votuar, dhe se nuk u është bërë qefi si njërës palë, ashtu edhe palës tjetër që ne të jemi në qeverisje, po e kanë patur të domosdoshme që të bashkëqeverisin me ne, ndërsa sot në këto rrethana ne i bëjmë thirrje vlenit që të bëhen bashkë me ne, që të ndalim këtë trend të politikave antishqiptare dhe zhbërjes të gjithë të arriturave që pas luftës e lavdishme të ushtrisë çlirimtare kombëtare që i kemi shënuar së bashku në vendin tonë. E kuptoj. A shpëtohet Maqedonia e Veriut vetëm me letra sensibilizuese apo keni edhe një plan tjetër pas kësaj faze të parë sensibilizimi? Jo, ne kemi filluar edhe dalje në teren ku degët e bashkimit demokratik për integrim kanë propozuar që të ketë mbledhje të hapura, jo të mbyllura vetëm me antarët e saj, po të hapura me popullin, ku aty do të jenë prezent udhëtësia më e lartë e bashkimit demokratik për integrim. Mbledhjet e këtilla për çdo javë nga 3 mbledhje në teren, në qytetet ndryshme, në rrethet ndryshme kemi, po realizohen, shqetësimet janë të mëdha, interesimi është i madh, po shëndrohen mbledhjet në tubime të mëdha gjithë popullore, ku ne po i njoftojmë edhe opinionin me zhvillimet politike, me politikat e dëmshme, po edhe po e dëgjoj me vëmendje për arsye se ne gjithmonë politikat tona i kemi krijuar në bazë të kërkesave që i ka patur qytetarët, që i ka patur populli shqiptar. Prandaj edhe kësisoj, edhe kësaj rade, ne po e ndëgjoj me vëmendje me çka dhe politikat tona të arshme, aksioni jonë politik i arshëm, do të mbazohet pikërisht në kërkesat e popullit shqiptar këtu. Po veproni si koalicion? Në njërë nënë kemi... Apo vetëm si subjekt? Në njërë nënë kemi...